A e mbani mend Partizanin e vogël Velo? Ja si duket ai tashmë i rritur. Sa të çliroi Shqipërinë dhe erdha. E mbani mend batutën e djalit me theks jugor në filmin me temë patriotike Partizani i vogël Velo? I duhej një pushk për të luftuar maleve. Sot Petro Papakosta Velo nuk kërkon më një pushk, por një penë. Velo Partizani është një ndër personazhet më të dashur dhe më dramatik të filmave shqiptar. Djaloshi nga Vlora rëmbeu zemrat e brezave me radhë, kur dëshpërimisht dhe ngultazi kërkonte të kontribuonte në çlirimin e vendit të tij. Më pas rënqethi në skenën kulmore të filmit, në të cilën quan komandantin e rënë në luftë. Ai vazhdon të merret me art, duke shkruar dhe pikturuar. Dhe nëse do të kishte vazhduar me aktrimin, patjetër që do të kishte qenë një pasuri e çmuar. Kështu duket ai sot.